Dikush ka bërë shpifje, thot, për nderin tim. A kam të drejtë mos mu pajtu kurrë? Dhe gjëja e parë, se cilën e këshilloj që mos me shpif për tjetrin, sepse kjo është prej mëkateve të mëdha. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në shtatë mëkatet e mëdha shkatërruese ka thënë: "Rujeni shtatë mëkateve shkatërruese." Një prej tyre ka thënë të shpifesh për nderin e muslimaneve, zakonisht nderin e femrave të ndershme besimtare, të cilat nuk kanë të bëjnë me atë shpifje. Por këtu nuk do të thonë që edhe meshkujt apo meshkujve ki drejt me ju shpif, as mashkullit as femrës, por te femra është më ndjeshme çështja e moralit edhe janë përmend ato. Pra, kushdo që shpif është mëkatar për mëkateve të mëdha. Pastaj tjetra, ai i cili i është shpif ka drejt me padit në shtet, në gjykatë të sheriatit, edhe nëse nuk bie argumente, atëherë ai dënohet me 80 shkopin, domethënë për shpifje. Për shpifje nuk është lehtë me ofendu muslimanet në moral. Morali është diçka e rëndësishme edhe i shenjtë. Pastaj në rastin tanë themi, është mirë ti me shku që në mënyrë direkte apo indirekte përmes dikuj edhe me kërku sqarim prej personit në fjalë. Nëse ai nuk bjen fakte e tjera e tjera, atë duhet me thonë që ki frikë Allahun edhe pendohu. Nëse personi në fjalë pendohet, edhe shkon edhe e demanton shpifjen e tij që ka bë, ka thonë: "E kam shpif, unë jam gabim, gruaja në fjalë është e ndershme, unë gabimi është i jami, andaj e tërheki fjalën teme." Do të thonë, në këtë rast mos e ço ma anena. Nuk po tham patjetër ti pastaj nëse ai kërkon falje dhe e demanton veten e vet, ti patjetër më u bë mirë që ke qenë përpara. Mirë po, e lën me qaq. Nëse nuk pranon, do të thonë as nuk vjen fakte, as nuk pranon me kërku falje, atë në këtë rast, do të thonë, ki drejt mos më ja bë halal. Ki drejt mos më ja bë halal dhe ki drejt mos po pajtu. E drejta jote është diçka e tillë. Kujdes nga shpifja, kujdes nga shpifja. Allahu na rujt.